Dhe jemi në Opati, tash për tash. Opatin ke që e muj men, u kom më duket shumë më ti veshën në pushim në Kosovë, babgjyshi rahmetlia i mojke i mojke kësë bukë sosaj se kapi, po për me ju qitë musaferëve për veshën, edhe di që ka pos cigare me emnin Opatia, nëse nuk e harroj. Dhe ja, dhe ja ku jemi miq. Që, a dhe në unë i thamë sa më të kë han, ha, kë han me njëherë. Po para me ndo të shkon koha e mirë, çfarë po me i zhduk. Dhe pse edhe kështu është po me mirë si duhet. Ue, mos e ko po pak si gjën. Respekt. Që në qa është sistemi. Veç pe pres disa tec Që ja pëshëm ninaj Edhe jena këtë në Istria Po fshati ku ke qyshe Po nuk e di Ama që sa interesant Fargjiri edhe këtë është veni I sakt Ku pe ngjes Tamën që të Që tash në rrugën për Pula në Rijek Dikun nja 20 e diçka kilometra për Pulës Tapa Ha? Stikiri në gjithë atje. A, po, ne me shumë e fort, a. Apo ecëm pej Pulës Tash të shumë se kam më me dalë Atë të mirë Ikim nga pula miq Qëto më për e kena pos Venin ku kena net Edhe tash po shkojna për në Split Ka Jadranska put Jadranska auto udha Që është diçka po zërke Që ma po jeton Shihemi dikun tjetër miq. Që tash në rrugën për Pula në Rijek Dikun nja 20 e diçka kilometra për Pulës Një farë fshati interesant Poshtë ke një fabrik edhe një kështjell që të në Që kjo rrugë për ndryshe ka ka super tepër e mirë Edhe që bile po nalëm sa për një pamje të bukur edhe një unë kallzu Sakt Shkëshën, ne? Që në. Shënë që është sistemi. Ta pa? Ha? Stikerin në gjithë atje. A, po, dhe me shumë e fort, a. E ngjesëm një stiker. Aty, edhe shumë se ku jena. Tamam për stiker. Veç për pres desa tec Që ja pëshëm ninaj Edhe jena këtë në Istria Po fshati ku ke qysh e pa nuk e di Ama që sa interesant Fargjiri edhe këtë është veni I sakt Ku pe ngjes Tamën që të Stikerin E Peter with motorcycle Edhe tash Kë dhe më thonë I'm sorry, I didn't quite catch that. Could you please say that again? Of course I will say that. Dhe duke e ngjit edhe stikerin e radhës, tjetrin e ngjesëm këtu. Mos po më lën. Edhe me mush. Ah, po ma një foto që aty me, unë me këto. Ta bëjnë. Se për pak kem në të bohur. Dil ma qanë ej, a për rrok edhe, se me, me afru me ma rrok edhe këto. Edhe Respekt, ha? Edhe për ata që si du, veç shpejtësinë me noli noli si polici shtrim. Dhe ja ku jemi pothuajse në Llogaron e zbutur të Kroacisë. Atë sa shëshene që nalt mjegull edhe ku e keqe Ndërsa në anën tjetër e kena kohën që do të na vret e mirë Çka e kam fjalën që tash veç edhe pak garant hapet kjo pamja edhe shëne do më thonë asfalt i mirë pamje e mirë rrugë e mirë kthesat mira trajekt Brestova çka i vjen aja nuk e di po tash e shoh He he, është edhe këtë Kroaci është. Ja. O, va, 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 paramendo të shkon koha e mirë, çfarë po me është duk. Po paramendo të shkon koha e mirë, çfarë po me është duk. Edhe pse edhe kështu është po me mirë si duk. Edhe që ky vend e paska emnin Ika. Ndon Ika. Ku je? Qen Ika. E ku pe bjen masa ke Ika? Eh, afër Opatisë që aty dikën. Tu, tu Opatia. Që Rijeka Opatia. Jo, po me ne Opatia. Edhe here we go again. Dhe jemi në Opati, tash për tash. Edhe në që paska do motora Gjerman. Ke edhe një V85 Moto Guzzi. Sy. Edhe të shumë se qa ka në Opati. Mos e që atje Opatia. Opatin ke që e muj men, u konë më duket shumë më të veshën në pushim në Kosovë, babgjyshi rahmetlia i mojke i mojke këse bukë sos ai se ka pi, po për me ju qitë musafirëve për veshën, edhe di që ka pos cigare me emnin Opatia, nëse nuk e harroj. Se jam i sakt. E ato për më men. Të shumë apo më sa në Opati. Opatia center, a 300 metra të poshtë me në rrugën Mundja. 100 metër. Qëtu po du ka me hi për në Opati. Por ne vazhdojmë në drejtim të Rijekës. Vetë se pas ka kry shiu po më duket. Inshallah nuk më nxon dikën. Inshallah e kena këtë fat që na kalojna në për qatë rrugë ose qatë vende ku u kry shiu. Se veç shiu ka kryt vete. Ka që ishte Opatia, miq. Dhe ja, dhe ja ku jemi miq. Që, a din unë i thamë sa më të kë Han, ha, kë han me njëherë. Po, po. Nisë trimi për gurbet Përqafon shokët e vet. Sa është zona? 40, a? Ja bona me dorë dhe këtina se Po. Nisë trimi për gurbet Përqafon. Rri drejt këthe mropa ka po mësë të kopa. Të të rreshë floka, të të rretë të rrejë një piti e di, më ka dolë gua jashtë si qani kur do me le, ham ham. Edhe rundën e radorë që atë e djem. Mos. Po a? Dhe jemi në Rijeka, miq. Jemi në Rijeka qyre që çfarë kerre që më kë? Ku? Kujdes. Kujdes, kafshon shark. Kurse e kam mësu në atë shkollë që kondin e vdekun. Edhe të e lyp. Oj Kosovo, oj. Libër, libër. Libër, libër. Po bre, kujdes, po thotë se balogi. Këtu. E, u kthym prap, miq. Ku dëni? Ku dëni, bo? Hajde, ku dëni? Nisë tri për gurbet. S'ka parking. Dhe këtu jemi mes para Batakit. Batak. Paja Batak. Edhe e shohim për të dritin, të më në qëra të kokët e vogla, në për të zonë vetë. Po e cione se i kam dosta që lypin veç për veti. Që edhe mbrapa kamion, mbrapa kokët pa. Jo, që aty peshe. Po, ti masi po thu ko parking, a din. Edison, o Edison Washingtoni në Meri. Masi jena është Masi jena në Rijek. Atëherë, le ta qesim edhe një stiker në Rijek. Do ta ta të përsisim la la la.